Czerwone. Maksima rrezikut të caktuar masë sigurimi ndaj shtetasit rreth mend gruda. Seanca e sotme dy. Si? Transplantimi. La 60 transplantimi në shtëpi. Tumor. Ka tjerë kryes Marina ka qenë kryesisht. Ne ka qenë kryesisht. Atëherë mundi të jetë pas. Po, nuk pas e prezente merrni për sigur për pacient në të gjitha shkallët e gjykimit. Dakor. Mbrojtja i arrestuarit, dakor? Fulëm.